Mos e bëj, mos e bëj gova lumë, sa vaj show. Peç. Kamë po. Trap të peç. Me kopë nga ne. Peç për ju. Oni vaj just show, se oni jam at a show queen. Okay, I Lulloj. Vez I pit nuk është. Vez I pit nuk është. Se vengon, u vam unika, se ju për vengon, të bëj show. Oni vaj show. O, të bëj show queen. Unika, ti fix ai se ne po na pengon që kjo bën show. I'm a show queen, baby. I'm a show queen. And the camera, you get showing. Great, get it, get. Yeah, Juve, boy, Juve. Juve, fam. Sot Monika.